jo Sotir Qiriashin. Sotir Qiriashin më fal se nuk prezantova shokun tënd tjetër që quhet Leonard Peço. Leonard Peço. Peço, Leonard Peço, mi mbroma. Mbroma çaj. Edhe ko ndjes moment në fundin tha Sotiri që do vi bashkë me një djal tjetër tha. Leonardi është vrapus njësë si puna jote, Sotir. Tash që ta sqarojmë këtë. Ne ishim tre vrapus. Vetëm kujdeset të pora gon ku Sotir mbaroi, kemi çelë kore ko. Dakor. Ne ishim tre vrapus në këtë gardë të bukur. Ja kushtuam Lorit, ishte Luan qesja që ishte i verbër. Lori për ata që ndoshta, jo mos shikoj andaj Sotir. Lori për ata që ndoshta harroni dhe nuk e din, ka qenë bashorte jote deri para pak javësh, e cila nuk është më. Ti vazhdon të jesh thellësisht i prekur që Lori iku nga kjo jetë dhe të la vetëm Sotir, sepse ti me Lorin kishe një marrëdhënie, kishe një shkrirje të paparë, ju ishit një. Sotir, dhe me sa duket të kjo ndjenjë dhe këto lot ty do të vazhdojnë mes në zotë për një kohë të gjatë se je njëri i ndjeshëm nga natyra, i më për Lorin tani se si mund të jesh dhe mua më kaputet zemra kur të shoh kështu Sotir që ti prekesh dhe të shoh sytë se si të bën të kuq sa herë që kujton Lorin. Ja, certifikat më njoje në garën që bën. I jepet zot Sotir që jaçi. Sotiru brenda të futa parë osin në 10 sarade, sepse ishte një vrap, jo, ishte një vrap maraton 5 km për Lorin. Ja ku është dhe foto e Lorit, e vuri ma kujto dhe njërë emrin? Leonard, Leonard Peço, Leo. Leon, përse e mure Leo sot me vetë? Leo është vrapus, është i shoqatës maraton Albane, dhe ky është po thuj se njeriu që formoi... Leo ashtu Leo, s'ka një vrap ashtu. Njeriu që formoi këtë që bëm neve tre vetë që vrapum, në një garë shumë të fortë që ishin në Trialton, ky bëri Trialton, bëri not, bicikletë dhe vrap. Se kjo garë ishte not, bicikletë dhe vrap. Unë bëra vetëm 5 km vrap. Vrap. Bashkë me atë të verbin, i cili parashyve të veta personali sot, Luan Qesa nuk erdi, parashyve nuk erdi dot. Unë erdha bashkë me shokun tim dhe në ky është pronovusi kryesor i kësaj gare. Po ky do të thuaj gjithmonë emrin që të mbetet. Leonardi është njeriu i cili e montoi këtë Peço. Peço montoi këtë omazh për Lorin. Edhe ne bëmi garë shumë bukur, pati jeon, Leonardi është një ri shqiptar, që banon në Tiranë, është... Ti njifeshe për para me Leonardi? Po, kjo është vrapo më për 5 vjetësh, është edhe përfajsuzi kërësori shëqatës Maraton Albania. Ta thot dy fjallë Leonardi për arsye kohë që mos në ike Leonardi. Atere, mi mbro ma qani dhe të ju falenderoj për mundësin që na krijuat për të dhe ne dy fjallë. Atëherë nuk ishte ide ime, si që thotë mjeshtri i Sotir, po ishte një ide e shoqatës Maraton Albania, e cila merret me promovimin e sportit dhe duke promovuar njerëz që realisht e duan sportin e vrapimit në natyrë kryesisht. Jo, ku do hedhësh mos? Është kështu. Okej. Po. Të cilët menduam të bënim diçka ndryshe, që nëpërmjet sportit neve të realizonim një garë për të dhënë dhe një mesazh sensibilizues nëpërmjet sportit. Kështu që menduam dhe i falenderoj shoqatën që ma besoi motivin. Ideja ku ishte tani që të vraponit për Lorin? Ideja për të vrapuar për Lorin nuk ka lindur tani. Ka lindur që me një garë përpara në Shkup, ku ne bëm dhe një tentuam ta rifusnim mjeshtrin. Po pasi i kes Lorit nga jeta apo jo? Për natyrisht. Pasi i kes Lorit, pa diskutim. Por ne aty donim që ta fusim Sotirin e morëm me vetën në Shkup në një vrapim malor, po për arsye teknike nuk ishte gati Sotiri. Dhe kur ne realisht dhe mirë kuptohet. Dhe këtë radhë, mjeshtri na e bëri qefin, duke pranuar sfidën dhe duke u bashkangjitur grupit për të bërë diçka humane dhe njerëzore dhe nëpërmjet Luanit, një djalë totalisht i verbër, një alpinist, i cili edhe ai e mirëpriti kërkesën për të bërë një grup dhe për të sfiduar veten. Edhe ai vetë vrapon Luani? Ai është alpinist. Është alpinist. Por e mori sfidën përsipër, duke pranuar, duke e mirëpritur dhe duke u bashkuar grupit me fjalë dhe sotë. Ky trialon që thot Sotiri u zhvillua kur para në liçenin e Farkës në datë 20 ku gjem rastin në Trialton në datë 20 qershor tani. Po tashti që në bashkëpunim me ambasadën greke realizuan një kryevepër sportive, një garë shumë të fuqishme Trialton Sprint që konsiston në 750 metra not, 20 km biçikletë dhe 5 km vrapim. Edhe ambasada greke besoi ka edhe kryetari i bashkisë Bagojanis, i cili në përfundim të garës, sepse unë isha unë bashkë me Nardin dhe Adluani, ishin të parë vrapuesi që unë gjitëm në podium, që na dhanë këto flerë dhe na dhanë për dhe më dhanë shfaqje ngushëllimit e tyre për bashortën time dhe më thanë që të bëhemi fort, të vrapoj dhe të se shumë veta në botë kanë fatkeqësi dhe fatkeqësi me disnesh dhe respekti i kryetarit bashkisë Bagojanis, Athinës Bagojanis, dhe respekti i gjithë titullarëve të tjerë që janë garë, ja këtan gjithë fotografitë që marr pjesë, por kryesore është që ne quam një mesazh paqe dhe dashurie
dhe pse njerëzit na kanë ikur nga jeta, ne do të jemi të gatshëm të shërbejmë njerëzve, të kujtojmë njerëzit tonë, dhe një moment shumë interesant të tremi për qafu, të flamurin shqiptar. Leonardi është një djalë i ri, i fortë, është sekretar i shoqatës Maraton Albane, ka qenë rreth 130 sa kilogram, në kujdesin tim... Leonardi, a qishe? Papa. Unë kam sjellë nja dy foto për të ilustruar shëndetin tim, ku kam rreth 18 vjetë, bashkë me sotirin... Tregojt e kamera, mbaj e kshu për balë. Shqivi, shqivi. Se të ka, po. Unë e vrapojmë, kam filluar... Në i pesh 120... Afrojnë që ka, afrojnë me njëra tjetërën, ashtu, mba e ashtu mos i lëvizë. Ja, këtë ka qenë Leonardi, zënë e zotrinë, para sa vitesh, Leonard? Tu jam rreth 30 vjeqë. Para sa vitesh, në thënë? Unë jam 27 vjeqë, ashtu. Para 17 vjetësh. Shikoni si ka qenë Leonardi, shikoni si është. Dhe me punë, me sakrificë, me sotirin bashkë, me një shokë, grupë shokë shumë të mirë, që formuam dhe një skuadrë maraton Albania. Nuk ri, bie, dreqin, lere se pashë. Kemi arritur, kemi bërë gjëra shumë të bukra. Bando, kemi bërë gjëra shumë të bukra, kemi të requr çdo sport dashës të vrapimit natyrë, duke realizuar maratona, mini maratona, maratona, shokët tanë dhe ultramaratona. Duke i treguar dhe qytetit Tiranës, një grupim fantastik, vullnetar. Po sa veta mund në pjesën të garë, sotir? Këtu ishë rrëth dhe 100 e ca veta nga shumë vëndet botë, nga shumë vëndet botë, ishë të realton, një garë fuqishme, me një pamje evropiane, por pati sensacionet bugra, ishë ndë pjesartë e ambasadës greke dhe kryetari bashkisë, pati njërës... Kryetari bashkisë Athinës, dhe Athinës, Bagojanis, dhe ajo që ishë interesantja, pjesa më kulmore ishte kur ne të tre, bëm 5 km dhe erdhëm, hymë në finish me flamurin shqiptar, me flamurin shqiptar të tre, një Weber, një Djaliri, edhe Sotiri Qiriaqi. E flamurin grekisht, ali. Naturisht, në marsh për Loretën, Leonardi është në shtetës grek, është shoku jonë, është shumë i mirë, dhe në zëmër ka edhe Shqiprin, ka edhe Greqin, sepse aty ka njërës të vetë, dhe unë i themë, Nardi sot për nderin që më bëri që më morë me vete, i themë Efkarisopoli Leonardi. Bravo, bravo Renardi. Nardi është njëri shumë i mirë, është një shoqatë shumë interesante, evropiane, kjo është Maraton Albania, punën shumë, janë të pa ekspozuar shumë në botën e shtypit, por unë shpresoj shumë që me rrugën që kanë nisur, të do bëjnë mrekullira në fushën e vrapimit. Maraton Albania që vëtë? Maraton Albania, një grupim i ri. Ta shimeve, neve qani, si gjithmonë, duke qenë korekt dhe duke respektuar shumë studion të uaj, edhe juve vetë personalisht, të kemi prurë disa simbolje sportive, veshje të bukur sportive nga Maraton Albania, të mbathura dhe bluze, që janë për ty, sepse ti e njëri që ke bërë metamorfos, ti e qani famshëm, që për para shumë viteve ke qenë obez, e shëndosh shumë, sot jenë një djallë elegant. O bez nuk kam qenë, po kam qenë shumë i shëndosh. 120 sa kile. Ta që jenë një djallë elegant, që sërvitesh. Djallë, falenderit, mos e se gjerojmë, po. Po jo. Që sërvitesh dhe... Po që numur janë? Janë x në, 2x të sa janë? Qani ne kemi zakon faktikisht, kër i bëjmë dhuratat, gjithmonë i bëjmë një numër më të vogël, që të të ndojë gjithmonë fiskultura dhe... Njyra ma shtu një qikë, njyra e rëndë, shumë gjyra. Shumë e rëndë kënë gjyra, e bështë e fortë shumë për syrin është. Kjo është një dhurat modeste, po... Barë dhe blutë e ishe më bukur. Nese, mi jepë që ka do brekët. Ndare? Unë që dua barë dhe blupit. E s'ka gjështë. A, brekët janë okej, brekët po. Brekët janë okej. Abetu që janë të shofër një. Brekët janë okej, bluza ka rezik mëri pak e ngushtë. Leonardi, zënja zëtën, jaku është. Dhe shpresojmë që një ditë bukur të jetë antari Maraton Albania Zoti Qani, në basi e dim shumë mirë që vrapin e keni për zemër. Gjdo ditë. Gjdo ditë e dim, jemi të mirë në formuar. E darin e të vape, i. E darin e të vape, bëj. Shiko, kush e bërë në dimër, e bërë në verë, e bërë në shi, e bërë në dia. Brekët që nga të lezesh me plak. Zoti Qani një kureshje, po këto ka punuar një stilist italian, që e Tenzo, uniformave sportive. Leonard Peço. Leonard Peço. Gigant. Frendroj është masë që me ndorë për mua. Në përmjet... Do vish prapë në studio ti me Leonard. Me sotiri. Sa që të keni event, do vish pa tjetër. Mirë, dhe ma Leonardin se është njeri u jonë. Po, njeri u jonë shumë. A i te për që është e i. Po, ke skema. Elinas, është Elinas. Atere... Kujdes. Atere, më falj, atere për të...
Se më dhe gongu ka marrë. Pak fare. Jo se kam një surprizë për ty. Duke, pa tjetër, duke ju falenderuar shumë që unë në studion tue me zonë para 4 muive që folim për Lorin, i bëm një omazh, i bëm një mesh botërore. Sot unë në televizionin tuaj flas për Lorin. U bë 4 muaj gjiku Lori sot. 4 muaj, 4 muaj sa. Kemi bë e bëm me zëm në atë. E di me zëm se ishte Covidi. Ka qenë shumë ka bë bujt modhe dhe është respektuar si një veprim njerëzor dhe human që bën një drejtuesi një misioni me një burr fatkeq i cili ti i ikën gruaja. Megjithatë nuk ka rëndësi, jeta vazhdon. Unë do luftoj për Lorin dhe nëpërmjet sa studio përshëndes gjithë miqtë e mi, ngushëlloj të gjithë njerëzit që kanë humbur nga pandemia, përshëndes gjithë motrat, njiprat e Loretës dhe gjithë dashamirësit. Unë do luftoj për Lorin. Ai do shikon dat. Ndeza qërit për ju. Ju falenderoj. Ja, kjo njeri ma këpull zemër le djo. Kjo ishte muzikë për pjesoni, le djo, në fakt, djali i audios dhe të fusë tani një gjithë tjetër që kështë bëjmë e Lotë Sotirit, po qënë si ka në mëngo DJ Red sot, gjitha që ndodhin janë këto, Sotir. Mos në këpull zemër në këshu, sepse jetë ati e di ishte pa drejt. Pa drejt, shumë pa drejt. Ajo që duhet kuptojnë në të momente është Sotir që duke qënë se ti me Lori nuk pati do të fëmi, kush qëndron afro në këto momente? Kush të qëndron afër në këto momente? Mos u thua gjije vetëm fare, por dhe shokëve që ke. Jo, natyrisht. Jeta është shumë e vështirë, shumë e vështirë dhe amorfe. Jetojmë kohë të vështira, shumë të vështira. Unë nuk do të përkufizoj më shumë. Të gjithë njerëzit më rinë afër, veçanërisht motra e Loretës që është në Austri, edhe motra tjetër në Itali, edhe nipër e mbesë që ka këtu, edhe njerëzit dashamirësit e mi më rinë. Kanë nipër e mbesë, se motrat i ka jashtë. Po jashtë. Edhe më të gjithë më rinë afër, më respektojnë, por duhet të themi që jeta është shumë e vështirë, në koment edhe... Po ti aqë i forca që ti aqë i forca që më përbalosh dhe vetëm. Unë kam shumë beteje për të bo. Pikërisht. Po pikërisht, po beteje kërësoj është beteje e rezistencës time, që unë të rezistoj që të flasë për Lorin, të flasë për Isin, sepse shpje ime tashmë, a bashkë po këthejt në atë që premtovë në para këtër mujve, po këthejt në një muzej individual, që ti ngjajsoj si Lori si një dashamirëse sportit, si bashkëshorte ime. Ato dishte kudo, Lori, dishte kudo. Bashkëshorte ime ideale, cilë më ka ndjeku kudo, ka duruar vitet të tëra, 30 vjetë me gjithë të gjërat mëdhaje që kemi bërë, ajo tashmë nuk jeton, unë do jetoj për Lorin, dhe ajo më shikon nga lartë, dhe unë i them, Lori, unë do t'jetoj për ty, se do flasë për ty, të bisërin për ty dhe vetën time. Ndaj dhe pyësori që vetë, Sotiri në garë me kohën. Sotir, a je gjithë kohën në garë me kohën? Po. Po. Sotir Qiriaqi, apo garon gjithë një më tepër thjesht për të shtyrë kohën? Për të kapur kohën. Për të bravo. Sotir Qiriaqi, a je shpesh në garë me Lorin, sidomos tani që ajo është larguar? Po thoj se po. Po pra. Sotir Qiriaqi, a je tërkohë në garë me personajin tënë televiziv? Do t'jem deri në fund. Sotir Qiriaqi, a je gjatë gjithë kohës në garë me veten? Si gjithë jetën time. Si gjithë jetën. Sepse ne gjithmonë vetëm jemi. Natyrisht. Sotir Qiriaqi, a garon shpesh me mendimet e vetmuara gjatë natës? Po. Po. Sotir Qiriaqi, a garon gjithnjë më shpesh me mendjen për ta mbajtur atë në formë? Absolutisht po. Po. Sotir, a garon me këta poshtë, me humanët poshtë, që të presin me maratona atje lartë? Natyrisht. Natyrisht. Sotir Qiriaqi, a garon çdo ditë me jetën për t'i shpëtuar vdekjes? Absolutisht po. Do
Dhe e fundit le dio, Lori nuk është më, ka 4 muaj e pak që nuk është më në jetën e Sotiri, Sotiri është vetëm, por i fort, dhe pse lotët do vazhdojnë, Lidanin jam i bindur, a ke mundësi le dio në këto sekonda që në kam betur, për t'i bërë Sotirit pyetjen që vret? Po. I jepi le dio. Sotir Qiriaqi. Sotir Qiriaqi. Tani që po flasim ti je 75 vjeç apo jo? A je i gatshëm të pranosh sonte Sotir? Se tani që mbetet vetëm dhe palorin, por që maratonat nuk ke lënë dhe vrapin dhe stërvitin e vazhdon fuqishëm. A je i gatshëm të pranosh sonte se një ditë mund të vdesësh dhe ti duke vrapuar? Por ne tashmë të vdekur jemi. Baba. Miq. Miq. Me qëra fjalla miq, kam një lajmë për ju. Nëse do të fitosh një super makinë dhëre Renault Captur me 0 km, një udhëtim çift në Dubai, apo një aparat Ama Capsule, ta themu se si, mjafton të blesh një pako kafe Ama Turke, edhe në moment zbulon nëse je fitues. Kuponin e gjen vetëm në paketimet fituese, të ngjitur në pjesën e brendshme të paketimit, do ja tregoj tani. Me qindra mira dhurata ju presin, pije kafen për qef dhe fito. Ama kafeja ime dashur. Ja ku është tu. Ja. Ja ku poni mu këtu. Ja. Ku je radio? Ja këtu. Jo, ndryshe. Ku je? Këtu. Ja ku je? Ja mu këtu. Sa ta hapësh kafen, paf! Mos pini dhera, thot Gimzeqo, dhe ka drejt.